Operacioni Forca e Ligjit është ndalur në Shkodër, ndërsa ju ka dërguar formularët 4 subjekteve në njoftimin e plot të OFL thuhet. Vion puna pa ndërprerë, Operacioni Forca e Ligjit, në zbatim të detyrave të përcaktuara në aktin normativ të datës 31 maj 2020. Në kuadër të zbatimit të ligjit special për masat pasurore ndaj individëve të dënuar apo akuzuar për krim të organizuar apo krime të rënda. OFL ka nisur kërkesat me shkrim për vetë deklarimin e burimeve të pasurive, shtetasve, me inicialet ML, banues në Shkodër, i cili aktualisht është i paraburgosur në burgun e Shkodrës, IL, BC dhe GC, banues në Shkodër. Këta individ, si subjekti ligjit special, duhet të përgjigjen me shkrim brënda 28 orëve të gjitha pyetjeve të OFL-s dhe më pas, përgjigjet e marra do t'i dërgojnë spakut për veprimet e mëtejshme. OFL është në veprim të pandërprerë dhe në kryerje të veprimeve komplekse për vendosjen e sekuestrove emergjente mbi pasuritë e dyshuara të përfituara nga krimi, si edhe për dërgimin e formularëve të vetë deklarimit të gjithë personave që janë subjekti ligjit special. OFL do t'informoj publiku në vijimësi për të gjitha nismat, procedurale dhe operacionet ekzekutive që do të kryej në vijim.